Me 13 dhe 14 dhe shtator, kancelaria Gjermane Angela Merkel do të zhvilloj takime lem të mire në Balkanin për endimorë, si kunder bëhet me dje në njoftimin zyrtar të kancelarisë Gjermane. Me 14 shtator në Tiran, Merkel do të takohet me kretë e qeverive që gjeshtë vëndeve të Balkanit për endimorë. Por më parë, ajo do të qëndroj në Beograd, ku do të takohet me presidentin Serb Aleksandr Vucic, takimi pritë të fokusohet në politikën dy palqe, ekonomike dhe procesin e antarësimit në bashkimin e Europian. Pas bisedës me presidentin në Serb është planifikuar një konferenca për bashkët për mediat. Me 14 shtator kancelaria Gjermane do të uthtoj drejt kërë qytetit shqiptar, ku fillimisht do të takojt me Kryeministrin ministrin e dirama. Më pas, ajo do të takojt me krerët e qeverive të gjashtë vëndeve të Balkanit për endimor, e cila do të përqëndrohet kryesisht në qështjet e bashkëpunimit rajonalë. Në fund do të kete dhe një konferencë për mediat. Për pas të këtet në Berlin, kancelaria do të zhvilloj bisedime dy palqe me kreministrat e Kosovës, Bosnjë e Cegovinës, Malit të Zidhe, Macedonisë së Veriut. Angela Merkel kam bështetur vazhdimisht procesin e integrimit e Europian të Balkanit përëndimore, po kështu është iniciatoria e procesit të Berlinit.